jemi në pjesën e tretë e emisionit. Këtë ditë kemi parë në fakt që policia ka intensifikuar kontrollet e saj në terren për të gjobitur apo penalizuar të gjithë ata individ që nuk respektojnë masat anti-Covid. Sipas policisë, deri më sot janë vënë rreth 60.000 gjoba, por qytetarët nga ana e tyre janë treguar indiferent duke injoruar pra respektimin e këtyre masave, pasi deri më tani nuk është se kanë ndjerë, le të themi, penalitetet pasi ato nuk janë arkëtuar. Por qeveria thot se këto penalitete tashmë do të reflektohen në faturën e energjisë elektrike dhe arkëtimi i tyre do të nisë nga ky muaj. Do të flasim për gjithë këtë proces me zotin Elton Severani, që është administrator i furnizuesit të shërbimit universal. Përshëndetje dhe faleminderit që je sot me mua. Përshëndetje. Zoti Severani, mund të thoni shkurtimisht si funksionon ky proces? Pra si bëhet verifikimi? Policia gjobit, ju sjell ju faturën, ju sjell ju të dhënat dhe si i bëni ju këto verifikime? Atëherë, duke u mbështetur në aktin normativ të datës 12 tetor 2020, që gjuruar dhe një udhëzim të përbashkët të ministrive shëndetësisë, ministrisë energjetikës, është përcaktuar modeli ligjor se si do të realizohet mbledhja e ardhurave nga gjobat anti-Covid. Detyra e vendosjes gjobave anti-Covid është e policisë shtetit ose policisë bashkiake. Gjobat, cilët unë këtu kam sjell disa prej tyre, është janë në formatin e zakonshëm të gjobave që vendos policia e shtetit. Vendosen në rastet që ata e konsiderojnë të arsyeshme dhe në format shkresor vin pranë furnizuesit të shërbimit universal për pjesë e OSHE grupit. Këto gjoba mblidhen nga çdo rajon, nga çdo drejtori policie vendore ose nga policia bashkiake kryesisht e qytetit të Tiranës dhe seleksionohen pranë furnizuesit të shërbimit universal. Sipas udhëzimit, është përcaktuar qartë që gjobat janë individuale. Gjobat i vendosen, mbledhja e gjobave bëhet për ata persona të cilët kanë kontratë furnizimi energji elektrike me furnizuesin e shërbimit universal dhe nuk janë kolektive. Se kjo është një pikë e diskutuar që në debate të ndryshme përse gjoba nuk i vendoset familjes ose nuk i vendoset të afërme. Është një gjobë e cilë është përcaktuar në udhëzim shumë qartë, është individuale. Kjo është arsye pse bëhet filtrimi nga ana e furnizuesit të shërbimit universal. Për policia e shtetit sjell gjobat që vendosen të gjithë qytetarëve që janë në kundërshtim me ligjin. Ne bëjmë seleksionimin në faza e parë, e cilit është nëse të dhënat e fletës gjobës janë të sakta në aspektin ID, emër mbi emër, adresë dhe vlera e gjobës. Nëse këto nuk janë të sakta, kategorizohen në një grup të veçantë, ato që janë të sakta vazhdohet filtrimi. Për ato që kanë të dhënat e sakta, shikohet nëse ky person që ka marrë gjobën është mbajtës një kontrate të furnizimit me energji elektrike, në qoftë se ai është mbajtës kontrate, kalohet në hapin e tretë. Të dy kategoritë të cilët janë përjashtuar ose kanë kaluar këtë fazë për seleksionimi, siç është të dhënat e pasakta apo mungesa e kontratës me energji elektrike, me shkresë zyrtare i kthehen përsëri mbrapa policisë shtetit ose policisë bashkiake. Siç është përcaktuar edhe në udhëzim, ku thuhet që në rastin kur nuk korespondon ose nuk ka të dhënë të saktë ose nuk ka kontratë me energjinë elektrike, këto kthehen tek sa gjoba kemi gjobat përkatëse. Pak a shumë gjerë në ditën e sotme janë kthyer në policinë e shtetit për karta të pasakta rreth 2400 gjoba dhe për mungesë kontratë energji elektrike rreth 19.000 gjoba. Për pjesën tjetër, kalohet në filtrin e përfshirjes në faturën e furnizimit me energji elektrike. Është një proces i gjatë, sepse, do themi njërë pse po bëhet tani efektiv, sepse që nga muaj nëntor, tetor që u zbardh vendimi, u detyruam të bëjmë një procedurë shtesë për ta përfshirë këtë në sistemin tonë të IT-s. Procedurat e prokurimit publik kanë periudhën e vetë të ezaurimit, prandaj u bë e mundur në mes të janarit që kjo të ishte efektive në sistem. Unë këtu kam sjellë edhe një faturë për të treguar formatin se si është përfshirë kjo gjobë në faturën e energjisë elektrike, duke mbajtur të dhënat e abonentit diskret. Është një zë i veçantë që është gjobë COVID-19 në vlerën 3000 lekë. Pak sa për efekt të kamerës, gjobë COVID-19. Në vlerën 3000 lekë. Në vlerën 30000 lekë të vjetra. Ose 3000 lekë të reja. Si që është përcaktuar edhe në aktin normativ. E kuptaj. Okej. Tani, kjo gjobë e marë në këtë faturë, po themi. Kur do të vilet? Atere, kjo është fatura e dhjetorit. Ky abonent është brenda detyrimit ligjor për të paguar detyrimin
e energjisë elektrike dhe të gjobës, pra ashtu si që përcaktuar në udhëzim dhe në akt normativ, gjoba është brenda faturës energjisë, për të bërë të mundur që tjetë e detyrueshme për të paguar, dhe për të lidhur mospagesën e kësaj gjobe si një detyrim i paralizuar ndaj furnizuesit shërbimit universal, që do të shoqërohet më tej dhe me klasifikimin e këtij abonenti si debitor dhe me ndërprerjen e furnizimit të energjisë elektrike. Rasti konkret, ky abonent ka sot që flasim që shkurt ka të drejtën, ka detyrimin për ta paguar këtë faturë. Nëse brenda muajit shkurt kjo faturë nuk paguhet, atëherë i klasifikohet debitor dhe siç është procedura e miratuar dhe nga endi rregullator, për debitorët merren masat e ndërprerjes furnizimit. Okej. Okay. Në databazin tuaj, Zoti Severani, sa gjoba keni, pra sa individ apo që do përfshinë në faturat e energjisë elektrike penalitete? Atëherë, si ju thash, pra duke përjashtuar shifrën rreth 20.000, 22.000 të cilët kanë probleme teknike të plotësimit të gjobës ose të mospasjes kontratës, gjithë pjesa tjetër është në proces hedhje në sistemin tonë. Ju bëjmë dije që për shkak të situatës COVID, për shkak të ngarkesës që ka furnizuar shërbimi universal dhe me shumë procedura të tjera siç është faturimi i përditshëm, i përmuajshëm i abonentit apo ankesat të ndryshme që atë vijnë për shkak të procesit ose të funksionalitetit tonë, ky proces do pa kohë, që do thot hedhja ka krijuar një farë vonese, por ne garantojmë që gjithë të gjobat që janë të rregullta në zbatim të akt normativ do të hidhen në faturat respektive të abonentëve dhe në çdo muaj ata që kanë marrë këto gjobë në kundërshtim me licitacionin në fuqi do të janë detyruar për t'i paguar. Okay, ju that pra vetëm do përfshihen ato gjoba që kanë edhe emrin e kontratës së energjisë elektrike. Kanë kontratë në furnizimi me energji elektrike, pra nëse gjoba i vihet individi dhe e emri i kontratës pra. Po nëse gjoba do t'i vihet timbiri, i cili nuk ka një kontratë energji elektrike, atëherë në përputhje me udhëzimin, kjo gjobë kthehet mbrapsht. Pra udhëzimi nuk ka përcaktuar gjobë kolektive, sepse vendosja e masës është një detyrim ligjor individual dhe ne kështu po e zbatojmë këtë udhëzim. Vjelja e gjobës pastaj është një proces i cili do kohën si e tij, pra ashtu siç është vjelja e faturës së energjisë që do 30 ditë, pastaj kalohet me penalitet, pastaj kalohet me ndërprerje, njëta gjë është edhe me gjobë. Megjithatë këto ditë kemi parë zoti Severani që janë gjobitur edhe politikanë për aktivitetet e tyre publike. Ndoshta ata nuk kanë një emër, nuk kanë një kontratë me emrin e tyre, po themi, pranë kompanisë tuaj. Ata do shpëtojnë. Ata do të shpëtojnë, por nëse do të vazhdojnë kështu, jam i bindur që dikush do të penalizohet realisht dhe do të ketë një kontratë. Tani, kjo që ne të luajmë me fatin ka apo s'ka kontratë, udhëzimi është i qartë, është individuale. Ndërkohë për organizimet masive të politike ose organizimet të tjera, nuk janë këto lloj gjobash. Këto janë gjoba vetëm për individet, prandaj janë dhe në masën 3.000 lek. Kurse këto organizime kanë një gjobë tjetër, me se jam unë në djeni, e cila është një gjobë që lidhet me organet e tatimore ose me organet tjera, por nuk adresohet tek furnizuesi shërbimit universal. Ne kemi vetëm gjobat individuale. Okej, kjo faturë që ju sapo na treguat si shembull është e miratuar edhe nga enti rregullator i energjisë? Atë fatura tip e furnizimit me energji elektrike është e miratuar nga të gjitha hallkat. Në faturën tip furnizuesi shërbimit universal pjesë ose grupit ka mjaft në shumë raste ka rolin e agjentit mbledhës së disa detyrime të përcaktuara nga organet ndryshme shtetërore, në të gjithë funksion siç është FSHU-ja për mbledhjen e taksës së televizionit publik që është 100 lekë të reja në muaj, është edhe ky detyrim që i është vendosur këtij institucioni për mbledhjen e kësaj gjobe. Kjo është themi thjesht në rolin e agjentit tregtar të mbledhjes së të ardhurave të kësaj gjobe, pra ne as heqim gjobë në bazë të ankimimit, as e kemi qëllim vetvete. Kjo është thjesht një detyrim ligjor, cili zbatohet duke përfshirë në pjesë të faturës. Është e miratuar sepse fatura ka në nenin përkatës së kontratës furnizimit shërbimit universal me klientin që furnizohet me energji elektrike, janë disa elementë që ka fatura, ku në të cilat përfshihet dhe elementët e rolit të agjentit tregtar për mbledhjen e detyrimeve ndryshme. Pra, zoti Severani, për të thënë, tani në gjatë muajit të shkurt, qytetarët që do vinë faturat e janarit, po themi, apo dhe ata që nuk ende nuk i kanë paguar të dhjetorit, do të shohin të reflektuar në faturë gjobën që kanë marrë? Po, patjetër, ja siç është ky rasti konkret këtu, po themi. Shkurti duhet të fillojë arkëtimin. Pra, nëse individët do kenë pakënaqësinë ose mos dëshirën për të paguar, do trajtohen si të gjithë individët e tjerë që nuk paguajnë detyrimin e energjisë elektrike.
Pra, nëse ka ankesa, duhet vinë po prapë te ju. Atë, në qoftë se ata kanë ankesa, e vetëm gjë që mund të shërbejë ankimi pranë furnizues shërbimeve universale, sqarimi situatës që ne do i bëjmë dije që kjo është një gjop, e marrë në ditën X, e marrë në filan vënd, duke vënë në dispozicion dhe fletën e gjopës, por ankimimi ndaj kësaj gjobe është një marrëdhënie që ata e kanë me gjop, me institucionin që ka vendosur gjobën, që është policia e shtetit. Ne mund të zgjidhim ndonjë situatë teknike që ndonjë gabim në emërtim ose në një numër kontrate, gabimisht mund t'i ketë adresuar dikujt një gjobë që nuk i takon. Por në përgjithësi gjithë ky proces filtrimi, momenti që vendoset gjoba në faturë është totalisht i pastruar nga çdo lloj problematike. Okej, okay, zoti Severani, për të mbetur tek fatura e energjisë elektrike, por tashmë në një këndvështrim tjetër. Së fundmi kemi edhe vendimin zyrtar të Endit Rregullator të Energjisë për të lexuar matasat të energjisë një herë në 2 muaj. A mund të në thoni konkretisht, janari u ledzua, dhe tani në shkurt i bje që... Do me thëmë, po ta ledzoni me vëmëndje vendimin e endë regulator, flasim për një periudhë 6 mujore, e cila ka arë cilë edhoj për sëri e situatës pandemisë, e situatës të pamundësis teknike për bëjnë ledzim të plotë dhe të sakt për të gjithë abonentët që grupi është e ka, është një proces që kryet nga operatori i sistemit shpërndarjes, pra kompania Simotor brenda grupit OSHE. Janari, shkurti, marsi dhe gjithë muajt do kenë një proces të ndërthurur, pra do kemi një grup të saktuar kontratash që do të lexohen në muajin 1 dhe nuk do të lexohen në muajin 2, ndërkohë do lexohen në muajin 3. Pra, nuk është që të gjithë kontratat të lexojnë një muaj dhe pastaj nuk të lexojnë muajin tjetër. Pra kemi thjesht një ndarje. Si do bëhet ky seleksionim? Seleksionimi bëhet mbas fidave, mbas zonës gjeografike. Pra ideja është që ne të jemi me një lexim sa më të sakt për atë 50% të klientëve. Dhe ndërkohë 50% që ngelet pa lexuar muajin e parë, lexohet muajin e dytë. Në këtë situatë ne shuajmë çdo lloj diskutimi ose hamendësie për faturimet afro fe apo për shifra të pavërteta, sepse nëse 50% të kontratave, të cilët janë lexuar, nuk janë lexuar në muajin janar, me leximin e muajit të shkurt, saktësohen komplet të dhënat që ata kanë në matës. Nëse kemi një faturë të muajit janar më shumë se sa është matja, ajo sistemohet direkt në faturimin e muajit të shkurt. Kështu siç e shpjegoni ju, zoti Severani, duket krejt normale dhe nuk ka asnjë arsye për të patur asnjë lloj meraku, por në fakt e vërteta është që çështja e faturimit ka qenë, mund t'janë ulur disi ankesat, por vjen të mbetet ende një shqetësim kryesor, pra keq faturimi apo mbi faturimi apo fakti që familjarët dhe abonentët nuk janë dhe nuk bien dakord me atë se çfarë u vjen si faturë. Pse besoni që do të jetë i suksesshëm ky lloj? Sepse një ndër elementët që procesi i faturimit ka mangësi ose ka problematika në leximin e saktë të tij është dhe fluksi i madh i kontratave kundrejt një numri të kufizuar lexuesish. Ky është një proces i cili ne kemi kërkuar, pra OSHE grupi ka kërkuar dhe jashtë periudhës pandemisë, me idenë që ashtu siç mjaft vende tjera europiane, leximi të bëhet me një prioritet më të gjerë, pra të mos bëhet çdo muaj. Kjo jep mundësinë që nëse ne kemi një staf në dispozicion, të themi për 800 ose 1000 leximuesish, ata do kenë në dispozicion të tyre dy fishin e kohës dhe dy fishin e mundësive për të bënë një lexim më të sakt, duke lexuar një herë në 2 muaj. Kurse problematikat e keq faturimit, një pjesë e tyre e zë, kjo që ne e shpjeguam, por ndërkohë keq faturimi mund të ketë edhe 100 arsye të tjera që mund të jenë edhe vetë teknike në përdorimin e PDA-ve apo në nivelin profesional të vetë lexuesit, të cilat janë në minimumin e tyre, duke krahasuar edhe faktin që edhe niveli i përgjithshëm i ankesave ka një rënje të vazhdueshme nga vit në vit. Kjo periudhë eksperimentale, mendoj që do të shërbejë edhe vetë sistemit për të kolauduar dhe për të parë nëse një numër më i vogël kontratash për të lexuar do të ndikojë në rritjen e cilësisë. Ne jemi të bindur që kjo do të ndikojë pozitivisht në rritjen e cilësisë, por arsyeja pse kjo u bën në këtë periudhë ishte edhe për faktin që kemi një kufizim të numrit të njerëzve të cilët pandemia ka bërë të mundur që të mos jenë prezente punë. Megjithatë ka dhe një vendim që kushdo që ka ankesa ju brenda 10 ditësh duhet të ktheni me patjetër një përgjigje që mos në mbetet ankimimi një kalendar. Kam bindjen që është 20 ditë, po kjo nuk ka shumë rëndësi domethënë, duke qenë se procedura normale e trajtimit të ankesave është 30 ditë pune, është krijuar një procedurë më e përshpejtuar në mënyrë që kur lexuesi të bëjë leximin real me matje të muajit të dytë, ne ta kemi situatën të sqaruar dhe të qartë. Besoj që angazhimi duhet maksimal, pra siç e shikoni ju vetë, do kemi këtë grup ankesa sa njerëzit të ambientohen me këtë fenomen,
ko dhe gjobët e policisë mbajnë nga krahu tjetër, në ko dhe puna e përditshme është, pra duhet mirë kuptuar dhe zgjidhja ankesave e cila e ngarkon pak a shumë punën në furnizues të shërbimit universal, por është brenda detyrave të përcaktuara në ligj. Sevrani, faleminderit që ishe në Ekozon. Nderuar teleshikues, ne kemi përfunduar këtu edhe emisionin për ditën e sotme, do të shihemi të dielën e ardhshme, miropafshim.